Çfarë do të ndodh me motin gjatë fundjavës, zbuloni surprizat që ju presi në ditët e pushimeve, ja sa do të shënoj termometri. Një ciklon i dobët i shtresave të larta erdhi këto ditë në territoret tona dhe në disa vise shkaktoi rreshje dhe furtuna kalimtare veçanërisht në disa zona të Shqipërisë dhe më rrallë në disa vise të Republikës së Kosovës. Cikloni ishte i dobët, megjithatë ndikimi i tij në shtetet fqinje ishte i madh, sidomos në Serbi, ku dy ditët e fundit u shënua rreshje shumë të mëdha nga një sistem i fuqishëm, i cili u bllokuan verilindjet e Serbisë dhe u kushtozua nga rreshje të mëdha për një kohë të gjatë. Deri afër 100 litra shi për metër katror u regjistruan në një rajon në verilindje të Serbisë ku pati edhe vërshime. Rrebeshe dhe furtuna kalimtare të izoluara u regjistruan në Shqipëri, Pardje dhe Maltëzi, ndërsa më pak në Kosovë dhe Maqedoninë Veriore. Gjatë ditëve të ardhshme do të vazhdojnë të mbajë moti nxehtë dhe i ndryshueshëm, për postë nxehtësisë dhe diellit në territorin e Kosovës dhe pjesërisht edhe në Shqipëri do të ketë gjasa për zhvillime të rrebesheve lokale të shiut, me vetëtima dhe bubullima orëve të pasdites dhe të premtes dhe të shtunës. Kjo do të shkaktohet nga ardhja e sërishme një mase jo stabile ajrore, edhe kësaj radhe rreshje do të jenë krejtësisht të lokalizuara, përderisa një rajon përfiton rrebesh të fortë shiu, rajonet të tjera jo shumë larg përfitojnë ndonjë rrig ose asnjë pikë shiu. Gjatë fundjavës presim rritje të mëtejshme të temperaturave, sidomos të dielën, pra vazhdon mod veror me diell dhe mjaft i nxehtë, por me rrebeshe të izoluara shiu me tima dhe bubullima orëve të pasdites dhe mbrëmjes.